si që kemi anoncuar edhe në fillim të programit, sot do të flasim për një film dokumentar, i cili titullohet Koha për të kthyer në shtëpi. Një titull shumë i gjetur do të thosha unë, për të cilin do të pyes edhe autoren e këtij dokumentari pak më vonë, edhe se si ka arritur deri këtu. Dokumentari flet për genocidin grek ndaj popullsisë Çame, dhe një popullsi e pra të pafajshme, një drejtësi e munguar, kanë kaluar sot gati 80 vite dhe kërkesa dhe amaneti është njësoj i njëjtë. Diskutojmë sot me Admirina Peçi, gazetare, Luela Meftari, gazetare, si dhe Asi Bela Kësëmi, grafik designer, por të dyja vajzat kanë historinë e tyre personale të treguar nga gjyshet, po më thoshin, apo familjarët e tyre. Çfarë kanë përjetuar vërtet në lëkurë, në atë kohë, çfarë është transmetuar edhe sot, dhe po themi që amaneti është i njëjtë. Njëjtë. Diskutojmë, nisim bashkë Admirin, duke qenë se besoj dokumentari ka ngrënë edhe shumë kohë, shumë punë për të realizuar, por si u krijua terreni për të realizuar këtë dokumentar? Edhe çfarë përmban fillimisht kurt, se mbase jo i gjithë publiku i gjerë. Ta kuptoj pak publiku për çfarë bëhet. E di për çfarë bëhet fjalë. Është një punë që ka nisë herët në fakt dhe pa e ditur që do të finalizohet me një dokumentar, në kohën që unë kërkoja në arkiva për materiale të ndryshme, edhe për temën që unë trajtoj në emisionet e mia, por edhe për temat e tjera, kam hasur shumë dëshmi që të ishin mbledhur kryesisht në vitet 46-47, kryesisht të grave, vajzave, burrave dhe plegjëve çam që kishin mbijetuar nga masakrat. Ata mbasi kishin ardhur këtu, kishin dhënë dëshmitë e tyre për ato çka kishin parë, përjetuar dhe humbur në çamëri. Dhe këto dëshmi kanë lënë një gjurmë aq të fortë sa edhe pse kishin kaluar pothuajse kanë kaluar 10 vjet nga koha që unë i kam parë për të parë, më kanë lënë të njëjtën shije dhe të njëjtën shenjë në shpirt, kështu që kur u krijuan kushtet dhe ky 80 vjetor i këtyre ngjarjeve që them se është një stacion që ne duhet të reflektojmë gjithë, të flasim, të diskutojmë, të ngrejmë zërin. Them se ishte momenti i duhur për ta konkretizuar me një dokumentar. Pse? Sepse janë rritur shumë breza dhe nuk e kanë njohurin e plot, nuk e din shumë mirë si ka ndodhur, pse, të vi një moment që ato të bëjmë pyetje pse, si, në çrrethana u krye kjo gjë. Pse ende sot pas 80 viteve nuk ka drejtësi dhe nuk mund flitet lirshëm? Pse ende sot pas 80 viteve ka mungesa të teksteve, të këtyre teksteve, të këtyre historive në tekstet shkollore? Pra, ishte momenti, them, për t'u bërë. Çfarë trajton? Trajton historinë e genocidit mbi popullsinë e pafajshme çame, në çamëri, që është kulmi në vitin 44-45. Them se është kulmi sepse ishte një platform, një ide e mëhershme. Kishte nisur pothuajse 100 vite më përpara, pra që në vitin 1844, kur ishte hartuar ajo që quhet Megalo dhe ideja që e Greqisë madhe, pra ajo ideja e ish kryeministrit Koletit asaj kohe në Greqi, që pretendonte ta çonte Greqinë në kufit e Bizantit. Pra, kur themi kufit e Bizantit, përfshin gjithë Ballkanin, është një ide disi e çmendur kur e mendon, por që në atë ide ata kanë punuar, pra nuk ishte një ngjarje rastësore kjo, pra kanë punuar me vite, me dekada, me radhë, derisa filluan ta konkretizojnë në terren. Edhe filluan, dhe më thënë, ngjarjet e para që janë të dokumentuara, janë të viteve 1913, pastaj vjen lufta e parabotrore, pastaj vjen 1923, kur ishin këto shkëmbimet greko-turke të popullsive, dhe që padrejtësisht prapë çamëria u fut në këto shkëmbime, dhe pse nuk ishte fare lidhje, nuk ishte popullsi turke, ishte popullsi shqiptare, etnikisht shqiptare që kishin jetuar aty me vite. Dhe duke përfunduar tek lufta e dytë botërore që ka pas prap disa episode përpara masakrave finale që u kryen 44-45. Pra gjithë kjo gamë ngjarjesh duhet trajtuar për të kuptuar si ka nisur dhe pse dhe si u realizua, si u bë e mundur. Ne po shohim në këtë moment edhe trailin e dokumentarit, do kemi mundësinë po ta ndjekim. Duke qenë se do shfaqet me datën 12 qershor në kinema në Millennium. Besoj Admirina ka marrë një është dashur një kohë gjatë për ta përgatitur dhe punë kolosale për të sjellë rrëfime të personazheve, për të sjellë dhe historinë dhe për të sjellë mini skena apo i quaj që të është dashur pra
vërtet një punë voluminoze, kërkimore, disa muajore. Vetëm realizimin e teren dhe me montajin pa puna kërkimore kishte shumë vite, por në teren ishte punë sfiduse, realisht, sepse ne duhet të inskenonim një pjesë të mirë të këtyre ngjarjeve që lidhen me pjesën e ngjarjeve që ka ndodhur në Çamëri. Pra, ditët e masakrave, ditët që ata një pjesë të popullsisë i mbanin në përburgje, pra, deri në momentin që ata u futën në kufirin shqiptar. Pasi kanë ardhur në Shqipëri, ka foto, që janë foto që na japin një dorë, edhe neve për të kuptuar se si ishte gjendja atyre. Pra, ata ishin të rënuar, por përsa kishtë ndodhur në Çamëri, ishte vështirë dhe nuk kishte imazhe, as filmike, as fotografike, dhe duhet i inskenonim të ngjarje për ta bërë të prekshme dhe nga ana vizive. Dhe dëshmi që unë i përmenda pak më përpara na kanë ndihmuar shumë, sepse ishin dëshmi shumë të imta, pra me detaje shumë të imta që të ndihmonin që nga ta plotësuar dokumentarin, po. Që nga ambienti ku kishin qenë shtëpitë e tyre se i përshkruajnë, pra ata u futën nga porta, dëshmitë janë aq të imta dhe të hollësishme saqë sikur e shehni një film. Kështu që të japin shumë dorë për t'i realizuar. Një herë spotin për të marrë vetëm pak nga esenca se çfarë do të jetë në dokumentar dhe për të parë pra atë që tregoi Admirina deri më tani. Të shikojmë pak spotin. Traileri është më i gjatë. Shumë emocionues. Falë fondacionit Çamëria Santasin dhe zotit Alket Veliu është bëri mundur realizimi dokumentarit sepse kishte shumë koste si dhe mos gjërimet e inskenimeve dhe por edhe ndimës bashkisë Konispol edhe shkollës Bidoseko në Konispol të rinjtë dhe fëmijët që kanë interpretuar tek skenat e, që ne i kemi inskenuar kanë qenë jashtëzakonisht kushtuar, më kanë habitur dhe me talentin që kishin në aktrim. Skenat kanë dalë aq të gjalla sa duket sikur janë xhiruar nga aktor profesionist. Ne jemi mahnitur me punën atyre të rinjve dhe fëmijëve atje dhe me gjithë suportin që gjetëm në fakt. Komuniteti shumë i kpritës në Konispol, i falenderoj nga zemra. Edhe koordinatorët, ka qenë Sildi Koqini, ka qenë Vangjel Tao, si koordinator pra që më kanë përgatitur pothuajse gjithë terrenin, shkolla që thash, drejtuesit e shkollës, bashkisë edhe pastaj vjen në stafi që kanë punuar, kameramanët e përkushtuar, Dana Nadolli, Arber Roshi. Që kanë shumë mirë. Që kanë bërë një punë të jashtëzakonshme. Më kanë ndihmuar shumë profesionalizëm. Sepse ndonjëherë ti mund të kesh ide shumë të bukura në kokë, por që nëse nuk i gjen realizim në terren me bashkëpunëtorët e tu, është e vështirë të arrish atë që do. E vërtet. Luela, përpara se të kalojmë tek pjesët e historisë tuaja, doja të dija atë emocionin dhe impaktin e parë, për shembull se unë ishte hera e parë që shikoja spotin, e nga smandje nuk e pashë edhe më. Për mua nuk ishte hera e parë. Admirina, po si ka qenë ai impakti herës parë? Unë kam qenë në fakt në djeni të realizimit të dokumentarit edhe për shkak se në këtë familjen e madhe Çamë ne takojemi me njëri tjetrin edhe e njihemi me njëri tjetrin, sidomos në gjatë muajve qershor që kemi gjithmonë një rrugtim drejt Konispolit, andaj nga kanë ardhur të parët tanë dhe shumë prej cilëve humbën jetën duke ardhur drejt Shqipërisë. Pa diskutim, e dija që po gatuaj diçka shumë e bukur, madje Admirina një periudhë kohe më propozonte që të merja një pjesë të atyre një prej roleve që ka pasur në dokumentar, e kam pasur me dyshim në të vërtetë, duke qenë gazetare shpeshherë ti përpiqesh të shohësh gjëra të ftohtë, për të qenë sa më sakt, për të raportuar një ngjarje ashtu si duhet të raportuar. Në këtë histori dhe në këtë dokumentar e dija që do përfshihesha vetë shumë, pra ti e një veten tënde, praktikisht ke një histori të trisht, unë nuk kam humbur pak, pra nuk kam pak viktima nga i gjithë ky genocid që ndonë se është ende 80 vjetë, i kam të fresta sepse jam rritur me ato histori nga gjyshet e mia, të cilat duhetën të katër tanë, si nga ana e mamit dhe edhe nga gjyshrit edhe prindrit e babit, pa diskutim, jam e gjithë atë tamë, si të tuash. Qëfar të regonin gjyshrit tuaj, kur që në rëfyër për historinë? Shumë interesante se i ngjajnë njëra tjetërës dhe ato që janë të moshuar tashmë, kur kanë ardhur në Shqipëri, kanë qënë rreth
disa 5 vjeç, disa 10 vjeç, disa 12, 13, dhe në memorien e tyre, kryesisht janë të shënuara ngjarje që kanë lidhje me fëmirin. Kanë një marrëdhënie të jashtëzakonshme me oborrin e shtëpisë, për shembull. Shumica prej tyre kanë, unë di histori që kanë gura nga shtëpia, të vetmen gjë që mund të merrnin nga obori i shtëpisë, që e kanë pasur edhe gjyshrit e mi, dhe të flinin gjatë gjithë kohës me aromën e oborit të shtëpisë së tyre. Do të thënë, një histori që përsëritet kur e dëgjon nga ata të moshuar që e rrëfejnë sot. Merrin një, kanë një gur nga shtëpia e tyre dhe vinin poshtë krevatit vetëm për të kujtuar edhe për të mos e harruar shtëpinë e tyre. Megjithëse ato kanë ndërruar gjithmonë të ktheheshin në shtëpi, dhe pas 8-10 vitesh pa diskutim që duam të kthehemi një herë. Pa diskutim. Kanë nga ata që dramat i kanë shumë të mëdha, sepse unë të dyja familjet i kam nga zonat të ndryshme, një nga Paramtia, që është qendra e genocidit, është aty janë zhvilluar masakrat më të mëdha, torturat më të mëdha, përdhunimet, dhe nga aty nisi gjithçka. Dhe pjesën tjetër nga Grigohori, ose, ndryshe nëse mund të njojë shqiptarët, igumenica e famshme sot, që është Buzdetit, e që është një vëndi mrekullueshëm. Në këtë pik, duhet të thënë që në fshatrat të ndryshme, masakrat kanë qënë të ndryshme. Ajo e Paramtisë ka qënë më e vështira, dhe nëse do të ashosh në këtë këndë vështri më ndrën e tyre për të këtyre në shtëpi, është një ndër për të prekur në një farë mënyre derën e shtëpisë, pragun, për të vënd në vënd ndoshta të gurin që e kanë marrë me vete kur kanë qënë fmi, apo që ua ka dënë gjagjaj, buri shtëpis me cilën kanë udhëtuar drejt Shqipëris, ndërsa për të tjerë është shumë e vështirë të kthehen, sepse traumat, historit që kanë përjetuar, janë shumë të forta. Pra, ashtu si kurse ka njerës që duan thjesht të kthehen për të kryer këtë promemorien e tyre, në rastin e gjyshes time, thonë të vetëm të hyjnë në shtëpi, të hapë derën, edhe pa diskutim të qaj në shkallët ku më kam brarë vlan. Asaj a vran vlan 21 vjeç, tek sa zbrit në orën 5 të mëgjesit, dhe ajo e ka tërguar këtë histori kush e di sa herë, dhe ti kupton që gjdo detaj e mban të mënd në mënyrë tjarë zakonshme, dhe përpishajt mos e haron të këtë, edhe pse 94 vjeç, vjen të ta tregonte me të njëjtat detaje se si ajo i kishte përjetuar dhe vajzat e tjera të shtëpisë pa diskutim, se kryesisht ato që mbetën gjallë ishin vajza, djem u ekzekutuan. Dhe sa ja kanë brarë para syve vllaj 21 vjeç. Pengu i saj i madh ishte që të shkonte tek ato shkallë nga ku zbritën, edhe atë mëngjes u ekzekutuai vllaj. U shpërthyen dyert nga ushtarët, nga ushtria greke, dhe i rreshtuan të gjithë në hollin e madh për të bërë apelin për ti tërhequr vathët nga veshët. Për shembull, nëna Çame kanë një, po ti shohësh, i kanë veshët të çarë sepse ja kanë shkulur florint nga veshët. Pa diskutim kanë marr pasurinë, kanë bastisur shtëpit, kanë vrarë pastaj djemtë shtëpisë, dhe janë detyruar të largohen ashtu si mundën, vetëm me një çarçaf, vetëm me disa tesha, rroba për rrugës, dhe të drejtohen drejt Shqipërisë. Në atë kohë, sepse ishte gjua që i bashkonte, ishte një komunitet shqiptar i cili jetonte në Çamëri. Në këtë këndvështrim, gjyshja ime ndëronte të kthejnë atë shtëpi, vetëm për të mos ta mbajtur këtë peshën e një humbjeje, e të vllajt e të gjithë tjerëve, po ajo e vllajt ishte më e rëndë sepse ishte 21 vjeç. E donte shumë, kujdesej shumë për të, dhe është një lloj pengu për të thënë që unë dua të çlirohem nga kjo dhimbje e madhe që kam dhe ta qaj vllan aty ku e kam lënë. Që do të thotë që është një histori që për 80 vite ata kanë lënë njerëzit e tyre aty dhe nuk kanë mundur të gjejnë forcën për t'i qarë, për t'i përcjell ashtu siç duhet, sepse nuk e kanë një varë ku mundet të flasin me njerëzit që kanë dashur dhe që nuk i kanë më. Dhe pa diskutim, kjo është, ndoshta gjyshja ime nuk pretendon të rikthehej, sepse jeta rindërtohet në forma të ndryshme, ashtu si kurse gjyshja tjetër
arriti të shkonte deri në Amerikë. Nuk donte nuk donte të niste jetën nga fillimi aty, ndoshta në shtëpinë e saj. Por ama të çlirohej nga kjo brengë e madhe, të cilën e mbante gjatë, pra në shpatullat e saj të vogla ekzistonte një dhimbje e madhe që përmendte her pas here për të vllajën 21 vjeçar. Dhe kryesisht thonte, edhe pse këmbët më kanë lënë, jam gati të nisem edhe të shkoj vetë në çamri me këto këmbët, su pak nga pak, po tek ajo derë të hyj dhe tek ajo shkallë të çliroj dhe të heq gjithë peshën që kam mbajtur ndër vite gjatë përhumbjen e të gjithë njerëzve. Ne ndoshta nuk e ndejmë se jemi një brezëri, po unë e rritur me këto histori, më vjen keq të mos shkoj në Konispol, të mos kujtoj pastaj dy viktimat të tjera që më kanë vdekur rrugës gjatë uri, do me thënë gjatë kushteve të vështira, qoftë të urisë, qoftë të smundjeve, për të ardhur në Shqipëri, kushtet atmosferike. Pa diskutim, të gjitha vështirësitë të mundshme. Rrugëve. E vetëm një gjë që mund të bëj unë në gjithë histori, ta tregoj atë që më kanë treguar të parët e mi. Edhe të them edhe këto të vërtetat që ndoshta neve nuk duam ose disa prej nesh nuk duan ta rindërtojnë edhe ta fillojnë jetën aty. Por kanë të drejtën ashtu si çdo kush në botë që të kthehet në shtëpinë e vet, që të ketë një certifikat lindjeje, ç'është identiteti në një farë mënyre. Me thënë, në momentin që ti thon që ku ke lindur, dhe ti mund të thuash sot me krenari kam lindur në Tiranë apo të kërkoj një certifikat lindje, këta të moshuar nuk e kanë këtë mundësi. Sepse në vendin e tyre të lindjes nuk i lëshohet asnjë certifikat ku ata kanë lindur. Ata janë njerëz të cilët në një farë mënyre i sfumojnë dhe identitetin e tyre. Me identitetin e tyre sfumojnë digniteti, sfumojnë gjithçka. Dhe këta të moshuar sot janë udhëtar në të gjithë botën. Unë e them shpesh, gjyshet e mia kanë qenë të denja për Amerikën, për çdo vend përtej oqeaneve, të ndërtojnë jetën e tyre, po vetëm në shtëpinë e tyre nuk kanë qenë të mirë pritur. Kanë pas pamundur. Besoj, Asibela, ti në histori, paka shumë, e këtë të gjuar dhe ti nga gjyshërit. A tërgot disa detaje më shumë dhe qëfar të ka emocionuar, po të ka prekur, gjë gjithë kohë që e kanë rëfyër gjyshërit tuaj historit edhe në base të trauma që kanë pasur pase për gjatë gjithë jetës? Në fakt, unë kam, më të mund të katër gjyshit i kam nga qëmëria, mami më ka lindur në Konispol, edhe unë në fakt kam pas fatën që të shkojnë në qëmëri që kam lindur, dhe më thënë, kam kaluar gjithë më në kohë, jam njohur me dialektin, edhe më vjen një pjesë, të më thënë, një keqardhje që kam është se në dialektin nuk po e ruajmë dot, shumë unë jam nga qëmëria dhe mua nuk më dalohet. Edhe Luela gjithashtu e kupton dhe është një dhe ka përshtypjen se ti di më shumë fjalë se unë. Sepse Konispoli është një nga qendrat ku pa diskutim flasin atë gjuhë ende. Fatkeqësisht unë kam qenë në Tiranë pak ditë të komunikoj vetëm me gjyshet e ktheja në çamrisht. Po ja them një fjalë. Besoj po, besoj ti di më shumë. Po mund ta thoni edhe një fjalë këtu. Po edhe mendoj se është mirë që gjithë kohë ta ruajm dialektin ton që kemi, sa ajo është pasur shumë e madhe e Karinës së çamrisë. Siç thash, mami më ka lidhur në Konispol dhe fatmirësisht kam pasur gjithmonë mundësi që të shkoj aty dhe të kaloj me gjyshet që gjithashtu janë nga çamëria. Ata janë të ardhur në fakt në Konispol përpara se të ndodhte genocidi, edhe gjyshja nga mami ka ardhur nga një fshat që quhet Lops, ka nga Lops, ndërsa nga mami nga gjyshi domethën, e kam së gjyshin nga Vronaja dhe nga Vola. Ndërsa edhe nga ana e babit, dua që të përmend emrat e qyteteve sepse në fakt do të fatkeqësisht në greqisht një tash me emra të ndryshëm që ata e kanë ndryshuar domethën. Në fakt janë emrat e fshatrave tonë dhe mendoj se domethën shumica të rinjve ose shqiptarëve të tjerë do të të dëgjojnë më shpesh të emra. Është pjesë e platformës ndryshimi i emrave të vendeve, dhe është bërë më një herë mbas luftës dytë botërore, në mënyrë që të zhduket çdo lloj gjurme e shqiptarëve atje. Pra kanë zhdukur emrat e vendeve, kanë zhdukur popullsinë, kanë zhdukur gjithë traditat, kulturën, pra bën një spastrim vërtet etnik, pa lënë asnjë gjurmë më aty. Por trashëgimia është edhe në genet e këtyre vajzave, të djemve të këtyre familjeve që sot e kësaj dite, edhe pse mund të jenë 20 vjeçar, janë rritur me atë frymë që po tregonte Luela dhe qoftë edhe për një kujtim të largët të gjyshit të vet, do donin të shkonin atje,
Do shta jo të jetojnë të gjithë, po një pjesë edhe të jetojnë, sepse kanë shumë prona. Pra ata kanë lënë prona jashtëzakonisht më dha në qamëri, të cilat po i gëzojnë të tjerët sot. Sepse ata nuk kanë, thjesht nuk kanë të drejtën për të banuar, po pronat ju njihen sepse janë, sipas ligjeve greke, janë pronat të tyre, nuk mund t'i çpronsojnë. Por ka pas një handikap, në fakt, në ligjet edhe atje, por edhe në Shqipëri, që i ka privuar. Pra, unë e kam menduar gjithmonë edhe si gazetare nga që sa kam hulumtuar si një vijim të asaj idesë që po thoja, dhe është punuar edhe në shtetin tonë, fatkeqësisht, nuk janë treguar patriota i sa duhet tregoheshin, dhe një ligji i vitit 1953 i ka lehtësuar politikën, e ka lehtësuar politikën greke në këtë drejtim, sepse ju ahoqi shtetësinë greke. Duke ju hequr shtetësinë greke, ata nuk kanë sot të drejtë të kërkojnë si shtetas grek pronat e tyre, dhe kjo është një nga metodat e sofistikuara që ata kanë. Pra, ata i kanë, por nuk i kanë. Nuk kanë të drejtë të shkojnë të kërkojnë të hapi një gjyq. Pra, nëse ti nuk je shtetas grek, nuk mund të hapësh një gjyq për të marrë pronën tënde dhe për ta gëzuar pronën tënde. Dhe kjo do zgjas derisa një ditë ndoshta, jo të largët, shpresojmë që çështja çame të trajtohet në tryeza diplomatike, gjë që nuk ka ndodhur ende sot, edhe pse ka pasur shumë diskurs në televizionen, në rangje intelektuale, por asnjëherë në bisedime konkrete mes dy qeverive. Pra, nuk është marrë seriozisht ashtu siç duhet. Jo, unë mendoj që është një platformë e mirë menduar dhe punohet për këtë platformë dhe duhet që asgjë rastësore. Duhet që opinioni publik ta lartësoj pak ndërgjegjen kombëtare dhe të bëj presion politikës. Nëse një parti unë e votoj sot, mund t'i vej kushte që të votoj nëse ti çon përpara këtë çështje, që është çështje emergjente, sepse e imagjinoni do t'ju sot Kosovën pas një banorë kosovar, sepse ne kemi afër genocidin e Kosovës. Ata arritën u kthyen, e njëta histori është me çamërin. Imagjinoni do të Kosovën pas një banorë shqiptar, është e njëta gjë. Atje shtëpit janë rënoja. Nëse she, është një pjesë në dokumentar që e kemi vendosur, një pamje nga Margëlliçi, është një rënoj. Është e frikshme ta shohësh. Si në filma thriller, është shumë e dëmshme. Përveç kësaj mendoj për çështje kohe që këto duhet të jetë aq emergjente gjëja sepse kush ka mbetur ende me ato kujtime, po themi janë të gjithë në një moshë të thyer. Në moshë të thyer, janë kryesisht janë të 10-19 vjeçar dhe këta janë fëmijët e mbjetuar. Realisht. Do duam që ai amaneti të çojë deri në fund, ata të kenë atë mundësinë për ta parë edhe një herë shtëpinë e tyre, pronën e tyre, mendoj që për këtë arsye çështja pra duhet të avancojë. Mirë, mendoj që është momenti për të kaluar tani në publicitet dhe rikthehemi më vonë për të mësuar pak më shumë edhe rreth historisë së Asibelës, por edhe për të bërë këtë pyetje që pse kemi kaq shumë drejtësi të munguar. Publicitet.